vendeve armike dhe shënduar të cilit do që mund të ketë interes për të aksesuar. Çdo grup kriminal që ka interes e akseson sot. Çargjojmë para kot për këtë punë. Faleminderit zoti Saljani, nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike janë propozuar dhe dy amendamente në lidhje me ligjin për informacione klasifikuar. Unë jam i detyruar që t'ju bëj prezant. Në nënin 10 kategoritë e klasifikimit pas germës o shtohet pika 2 me përmbajtjesin poshtë, propozimi i deputetit Engeleta Alibeaj. Përjashtimisht konsiderohen deklasifikuara dokumentet e sigurimit të shtetit të Ministrisë së Punëve të Brendshme të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë për periudhën 29 nëntor 1944 deri në ditën e krijimit të Shërbimit Informativ Kombëtar 2 korrik 1991, të cilat disponohen nga gjithë arkivat e rrjetit arkivor të Republikës së Shqipërisë. Nga zbatimi i kësaj dispozite për Republikën e Shqipërisë. Nga zbatimi i kësaj dispozite përjashtohen dokumentet e sigurimit të shtetit që lidhen me marrëdhënien ndërmjet shtetit dhe sigurinë kombëtare. Po në 22, nga zotja Libe është kërkuar deklasifikimi, pas pikës 4 shtohet pika 4 një me përmbajtje si imposht. Me hyrjen në fuqi të këtij ligji, çdo institucion i administratës publike ka detyrimin të publikojë bibliografinë e dokumentave të sigurimit të shtetit të Ministrisë së Punëve të Brendshme të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë për periudhën 29 korrik 44 deri në 2 korrik 1991. Të deklasifikuara plotësisht sipas nenit 10.2 të këtij ligji. Çdo person gëzon të drejtën të njihet me dokumentat e hir sigurimit të shtetit dhe kërkojë një kopje të tyre në përputhje me ligjin për drejtën e informimit. Këto dy amendamente janë kërkuar nga zoti Alibea në Komisionin e Sigurisë Kombëtare, nga Komisioni i Ligjeve në raportin që ka ardhur si komision për dhënë mendimi. Është pranuar pjesërisht propozimi i zotit Alibea që pas pikës 3.22 të projektit ligj shtohet pika 4 me këtë përmbajtje. Përjashtimisht konsiderohen të deklasifikuara dokumentet e sigurimit të shtetit të Ministrisë së Punëve të Brendshme të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë për periudhën 29 nëntor 1944 deri në ditën e krijimit të Shërbimit Informativ Kombëtar 2 korrik 1991, të cilat disponohen nga gjithë arkivat e rrjetit arkivor të Republikës së Shqipërisë. Nga zbatimi i kësaj dispozite përjashtohen dokumentat e sigurimit të shtetit që lidhen me marrëdhënien ndërmjet shtetit dhe sigurinë kombëtare. Pra, nga dy propozime që ka bërë zotja Libeaj dhe te Komisioni i Sigurisë, nuk e di te Komisioni i Ligjeve, por është te Komisioni i Ligjeve është pranuar një nga amendamentet e bërë. Nuk e di nga përfaqësuesit e DSIK-s, keni ndonjë koment apo do i merrni dhe do kur të vini herën tjetër për t'i diskutuar? Ja një sekond, të të mbaroj. Po, ne tani flasim shpesh për aleatët. Po kena dhe shtetet tjera që kanë blok të indorë si punë e jonë që ka sëndu sigurimi shtetit. Qa eksperiencet kemi nga shtetet tjera? Qa ligje kanë prodhun këtë pikë pamje? Sepse unë mendoj që janë 30 vjetë, 31 vjetë që ka kalu kjo punë, po njerëzit janë gjallë. Edhe në momentin që deklasifikohen shumë materiale që ka lidhe me individin, kam binden që do ketë një problem shumë shqetësues në komunitet. Dhe të qohet djali thotë në kapatit babën, ne gjithë kena kenë prej sigurimi shtetit dhe ata që kanë punu në sigurimi shtetit. Edhe ata që kanë punu në sigurimi shtetit, kanë kenë prej sigurimi shtetit. A thu do jetë marë sysh me pas një informacion edhe një eksperiencë edhe nga shtetet tjera që i kena alat se qëfar projekt ligje që ligje që kanë prodhu në këtë pikë pamis. Dhe klasifikimi nuk ashtë i keqë, ashtë shumë i mirë, por kam binden që do kryoj një karambol, sepse shqiptarët e kanë atë hakmarjen në gen. Dhe kam binden që ma pak do ishë kjo përmi deklasifiku, është përmi shërby politikës, sepse do i përdori politika. Po ama, tek njerëzit do ketë probleme, do ketë shqetësime, marë. Me këto që ka ndalë ca informacione në rrjetet sociale, që një këjshi ka dalë me foto, atje nuk e dim se ku është burimi, se nga eksperienca nuk e di ka ndalë, por ka pas nga tresat mlaja, ka pas konfrontimet mlaja. Imaginoje, kur ta marrë vesh këjshia që e ka informu komshin e baba i vetë është pushkatu, ose gjaj vetë, ose gjyshi vetë. Në këtu që unë do të shifë që i fije ma me qëtësi i këtë nënë, që shpeshere politika mos më kërku me marë maksimumin nga kjo punë, kur pasojët janë shumë më të randa se sa
efekti që ka me dhënë pozitivisht kjo punë. Kaç kisha, faleminderit. Po, zonja Dhima. Faleminderit zoti kryetar, në kushtet kur nga ana e Komisionit të Ligjeve, njëkohësisht Komisionit të Integrimit dhe Komisioni për Sigurinë Kombëtare, i cili është komision përgjegjës, ka disa propozime për disa nene të cilat nuk u miratuan nga ana e komisionit. Si dhe njëkohësisht nga kolegët e opozitës u bën prezantime të disa amendamenteve, mendoj që drejtuesit e institucioneve t'u japim kohë që ata ti shikojnë dhe ti vlerësojnë këto propozime. Dhe një moment tjetër, Komisioni për Sigurinë Kombëtare të mblidhet për të diskutuar këto propozime dhe për të hedhur ato në votim. Nuk ka pse të diskutojmë tani me propozimet, kur faktikisht këto propozime nuk janë njohur nga ana e drejtuesve të cilët janë përgjegjës për këtë projekt ligj. Faleminderit. Faleminderit, zonja Dhima. Të njëjtin, zonja Dhima, faleminderit edhe për propozimin. Unë besoj që për të qenë korrekt, sepse është një propozim i deputetit të Partisë Demokratike, që është diskutuar, ta bëj prezant në komision, duke qenë se është dhe përfaqësuesit e DSIK-s, marrë dhe mendimin e tyre dhe pastaj sigurisht që komisioni do vendosë. Të nderuar kolegë, ju faleminderit për pjesëmarrjen, për miratimin e një pjesë të nenë, pjesa tjetër do diskutohet bashkë me përfaqësuesit e DSIK-s dhe ASESK-ut, me grupin e punës për t'i riparë dhe njërë, për t'i riformuluar dhe për t'i edhur në votim erën tjetër të bashkërënduar bashkë me dhe ato që kam bërë Komisioni Integrimi dhe Komisioni Ligje. Ju falem dhe erë për